Kalo ke krevati jot, pastaj përplaset ke Kristi dhe vazhdon kthehet një herë mbrapsht. Kaq i zgjuar ti. Po ke krevati im s'ka shans me ndalu se problem. More vesh ndonjë gjë aty. Kaq i zgjuar ti? Jo, te miri drejt ka. Te miri drejt ka, se aty përplasesh vëllai. Jo, a more vesh ndonjë gjë. Aty jo te e pa, jo, e kuptova. Pa aty ke miri, miri ça bo? Ku përplaset po s'bi fiks ke krevati, bi këtu. Ke kjo. Tak. Se kam atë pra. Nga këtu përplaset i çik fort se këtu nuk ka krevat edhe nuk e zbut. Ka Dhe kalo direkt ke. Ka trotuarin, jam në trotuar. Kristi pastaj se përfill fare këtë mbrapsht. Dëgjo. Ai kupton se se vazhdon akoma nga që është. Jo, jo, e di. Do më në trotuar, po trotuar si pa autobusin. Se kam gjuhë veç nga ty. Mos se kam gjuhë veç nga ty këto. E dëgjova dhe nga mali, flasim hapur, bëjmë hapur, bëjmë. Po vlla, po fare hapur, s'kemi të tjera këtu. Do me thënë fakti që unë flas tek për tek me bie. Ça intriganti Do të që bëjmë Vendos Po jam vetë mikrofonin. bishën. Ça intriganti që jam unë. Do të thotë që bëjmë kështu, bëjmë Pse kot më shokun ty? Bë lojëra se jashtë nuk jam. Lene më tash. Po lojë, lojë. Po lojë jena të gjithë, si s'ka lidhje jashtë. Jashtë hajde takohemi të gjithë edhe. O vlla, u futi intriga, plako ka dal, ka hyrë këtu në krevate, tu u zon me krevatet. O, o shpirti vllai, ti e di shumë mirë që neve jashtë Është tjetër situatë dhe këtu mrena është tjetër situatë. Kaq. Kështu që të dashur prind, se ju s'e kuptoni, se ju duhet rëndë. Çdo gjë është lojë. Ti nesër na zgjodhe Ilirin. Nuk zina me vërtet. Jo, patjetër, patjetër. Nuk zina me vërtet. Ilirin e. Jo, do ta theksojmë një gjë që çdo gjë të bëhet është kontekst Kush preket, ju kërkojmë falje. Falje. Por jemi në lojë. Po. Jemi në Sepse lojë. leku është i ëmbël. Harxhoje paren mos e nuk Do me thënë ju jeni të gjithë të pavërtet. Ai që po paren fort e mban. Dhe nuk e ka harxhu. Kuptimin që- Gjithë jetën e ka po haram. Intriga, këto gjona ti bëjmë mrena në lojë. Jo, Jeni të pa gjithë vërtet. fallco. Je pa vërtet, pse e pa vërtet? Jeni të gjithë fallco. Po pse çfarë bën, do zihemi grusht. S'thash atë bëni. Thash çfarë jeni. Atë që ju e Se kështu thatë. jemi jetë e përditshme ti. Thash kështu e Kështu konstatuat. pse ti je kështu jeni në jetën e përditshme. Po flisnin për ju, jo për mua. Po pra. Ju jeni, po edhe ju jeni, kështu jeni. Jo, po themi Në jetën e përditshme. Ti ti çfarë mendimi ke? Nuk lejohet. Të duket veti i vërtet? Kjo është zëje tash, ai me. S'mund të jetosh në këtë lloj mënyre jashtë. Po flisja për juve, s'po flisja Po pra, për veten. kthej nga vetja thika. E vendos unë kur e kthej nga vetja. Jo, ore, pse ti je shefi? Kush të boni vetes shef ti time, me po. vendos? Shefi vetes Po, time edhe po. unë, e vendos unë kur duhet me ta thonë ty. Sa po e the dhe unë e konstatova. Ti e bëre publike, se mbajte për vete. Me këtë sjellje nuk jeton dot jashtë. Po kush e përcakton këtë? Po unë po ta them. Duke ditë, duke ditë rregullat. Ti je shefi vetes tate, jo imi vëllai. Se ideja është që nuk ma kush afër me sjelljen kështu. Po kush je ti më që e përcakton këtë, kush më mban mua Po ta them unë, ti s'di me kthej përgjigje. Ti e shef që sa muhabetin ndalo. Gjithmonë kështu e ke bë. Hudh gurin dhe mshef dorën ose lçon ushtar. Prrp, jeni i djeg gjithë një për njëti. Ta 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 ta. A di sa e di ku jeti o vllai. Po ke 20 ditë ti këtu. Po duroj herë trimën në 20 ditë. Për të dhënë mendimin tat je. Sa herë do dalësh nga vetvetja, apo jo Ilir? Kryesore që ti je këtu. Është e vërtet. Luftë është për vete. Ha pra. Jo po thotë ju jeni fallco që silleni kështu thotë. Po pres. Me thënë drejtën tash që mora vesh që je fallco. S'më bën përshtypje. Atëherë, ne ne flasim me prindrit dhe që ta kuptoj dhe Tu është ndryshe më se një jetë reale normalisht. Jo më jo. Ne për ne Ë? Ta kuptoj familjen.